Në një raport të publikuar nga Uda Ekonomike Amerikane në Kosovë, thuhet se një pjesë e bizneseve në Kosovë shohin korrupsionin në vend si kritik. Studimi me titull Perceptimi i korrupsionit sipas bizneseve përfshin 198 biznese nga sektorë të ndryshme në Kosovë. Nuk është që ka ndonjë ndryshim prej viteve paraprake, realisht mbi 26% të tyre vlerësojnë korrupsionin si çështje shumë kritike, mbi 40% tjetër pasues i cili e vlerëson si çështje kritike ose transhishme, por jo në nivel alarmues. Sipas raportit, megjithatë krahasuar me vendet e rajonit, Kosova gjendet në një pozitë më të mirë sa i përket korrupsionit. Korrupsioni në Kosovë është çështje e rëndësishme, është çështje kritike, edhe kërkon vëmendjen e të gjithëve, por megjithatë nuk është në nivel alarmues ashtu siç mund të jetë në disa prej shteteve të tjera të Ballkanit perëndimor. Sipas raportit, 30% e bizneseve thonë se qeveria është e përkushtuar në luftimin e korrupsionit dhe ka shënuar përmirësim krahasuar me vitet paraprake, ndërsa 27% e tyre thonë se rezultatet ende mungojnë. Rreth 20% e bizneseve nuk presin kurfar ndryshimi për sa i përket përkushtimit të qeverisë. Kryetari i Udës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, tha se bizneset kanë parë që gjatë 5 viteve të fundit kanë një rënje të shkallës së korrupsionit në vend. Në pyetjen se sa ka korrupsion sot krahasuar me 5 vite më parë, 43% e gati 44% e respondentëve realisht thonë që është zvogluar. Dhe kjo vazhdon ta ndjek atë optimizmin i cili bizneseve bizneset e kanë shprehur edhe në vitin 2021 me ndryshimin e qeverisë. Raporti tregon se gjatë vitit 2022 bizneset kanë theksuar se institucionet më të korruptuara ishin komunat, ndërmarrjet publike dhe organet e zbatimit të ligjit. 36.73% e respondentëve janë ballafaquar me korrupsion, po ajo që është shqetësuese dhe ne e vlerësojmë si tillë në Udën Amerikane është që 32% e respondentëve preferojnë të mos deklarohen. Do të thonë probabiliteti që edhe një përqindje e madhe brenda këtij grupi të respondentëve që nuk dëshirojnë të deklarohen është po ashtu e madhe. Po... Një pjesë e madhe bizneseve hezitojnë të raportojnë korrupsionin për shkak të frikës nga akmarrja dhe mungesës së besimit në institucionet e drejtësisë, thuhet në raport. Rezultatet e luftës kundër korrupsionit nuk janë të kënaqshme deri tani. Nuk shohin se do të ketë efekt raportimi i korrupsionit nga ana bizneseve. Bizneset nuk kanë informacion të mjaftueshëm se si të raportojnë korrupsionin. Edhe korrupsioni shihet si një fenomen normal. Edhe kjo është mjaft shqetësuese, duke qenë se është 27%. Sipas raportit, ndër format më të zakonshme të korrupsionit në Kosovë vazhdon të jetë rishfeti i pasuar nga klientelizmi dhe nepotizmi, ndërsa faktorët që ndikojnë në praninë e korrupsionit janë zbatimi i dobët i ligjit, pagat e ulta dhe mungesa e vullnetit politik. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.